Sa do të zgjasë protesta, si do të zgjasë protesta, si do të vazhdojë protesta, na shtojnë që do ta vendosin qytetarët në shesh. Nëse qytetarët do duan të rinë, do të rinë. Nëse qytetarët nuk do duan të rinë, po do zgjedhim një formë tjetër, do zgjedhim formën që qytetarët duan. I pyeti njëri qytetarët sot në shesh nëse donin të rinin apo jo, se me çfarë vetëm u dhoqën që të shkonin në disa pika Tiranës. Nuk u pyetën nëse doni të rrim këtu dhe ta rrethojmë kryeministrin dhe mos ta lëm zotin Rama të vitë hënën punë. Rinaldo, nuk mbaron protesta as me një dit, as me një minut, as me 3 orë, as me 4 orë. Ky është një mision i cili vazhdon dhe ka pikën e ti finale, ka në 14 maj, atë dit që do të ndodhi edhe ndryshimi madhë që gjithë qytetarët presin. Që mendoj që thirrja me madhe që mund bëjmë duke filluar nga unë, nga ty, nga gjithë të tjeret, është që tiftojmë njerëzit të reagojnë, tiftojmë njerëzit që të punojnë çdo ditë në shkollat e tyre, në lagjet e tyre, në komunitetet e tyre, për t'i thënë ndal dhe për t'i thënë stop një njeriu dhe një qeverie që nuk ka bërë gjë tjetër, veçse na ka vjedhur, na ka vjedhur, na ka vjedhur.